Për zotin të dua shumë, saqë edhe kur nuk më del në ëndërr mërzitem. Borxhe? Rapi gjasë. Që nësë dhe me ndriçime më që dhjë gjithë që shini qarë. Çfarë pune ke me Almën, de? Po i këtë shifsha. Gjithë si familje do e paguajnë mungesën e babait. Dhimbjet tona do ua kthej mbrapsht. Për këtë qëllim kam ardhur. Të qafat mos ka. Kanë gjetë armikun e gabuar, e babë. Hakmarrje, borxh hala, nuk ka kurrë më jetë. Shokës nuk ka borxh. Hakmarrja nuk të sjell lumturi. Ti më bëre të jem i lumtur përsëri. Për gjithmonë bashkë. Urime për ty. Ja ku i ke. Provat faktet je vetë. Dal! Policia e shtetit. Që nga i çmendur. Merre. Biri nënës bir, çfarë ke kështu? E ke harruar nënën tënde? Deri ku do vazhdosh kështu? Derisa mos të ekzistojë asnjë mashkull në atë familje. Tani i vetmi qëllim është hakmarrja.